Si e keni parë qasjen e Zotit Kurti, qoftë në raport me Britanikët, qoftë në raport edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne pam dje deklaratën e Zotit Kurti, ishte pak e ndryshme nga jo çfarë doli nga zyra e sekretarit Britanik në fakt. Po, ishte e ndryshme, pra përshyve se nuk mori për krahjen e Shtetit Britanik si që mendohej, ndoshta është llogaritur nga artikujt në për gazeta, nga diskutimet në parlamentin britanik që kanë qenë në favor të politikës e Albin Kurtit, mirë po ajo politika zyrtare është ndryshe, do të thotë ndryshe nga ajo që ka shpresuar ndoshta Albin Kurti dhe tashti e ka të qartë. Në fakt, James Cleverly këtë fjali e përdor, ja kam bërë të qartë, thotë kryeministrit të Kosovës, se duhet i përmbush pa ato kushte, apo duhet ta zbatoj pa atë politikë të cilën e kanë kërkuar Amerikanët dhe Unioni Evropian. Do thotë përfundimisht kjo ka qenë shpresa e fundit ndoshta Albin Kurtit, ku do të gjej përkraje për politikën e tij, por nuk ka ndodhur ashtu. Deklaratat natyrisht nuk janë të ndryshme, por ajo e zyrës së kryeministrit të Kosovës apo ajo e Albin Kurtit është ndryshe, nuk përmendet thelbi i bisedës të cilën e ka vënë në deklaratë Cleverly, dhe që në një farë mënyre është një farë urdhëri për Albin Kurti nga fakti që thotë ja bërë atë qartë. Kështu që i mbetet për normalizimin e situatës, i mbetet t'i plotësoj po ato kushtet të cilat i kanë ekzistuar edhe më herët.